Ndryshimi I shpeshtë I taksave në vendin tonë vijon të jetë shqetësimi kryesor investitorëve të huaj, të cilët nuk ndjehen të sigurt në investime, si dhe nuk arrin të bëjnë plane afatgjata dhe të qëndrueshme të biznesit. Ky shqetësim është listuar I pari në pyetësorin e publikuar nga shoqata e investitorëve të huaj mbi klimën e biznesit në vend 2021-2022 me 36 pikë nga 100 në total. Ndërsa niveli I taksave gjatë vitit 2021 vlerësohet me 57 pikë nga 100, ku sërish shprehen pakënaqësi. Në përgjigje të këtyre shqetësimeve, Ministria e Financave dhe Ekonomisë, Delina Ibrahimaj, është shprehur se në këtë situatë nuk është koha e përshtatshme për ndërhyrje në taksa. Ndërsa sa I takon ndryshimeve të shpeshta, Ibrahimaj theksoi se do të implementohet strategjia fatmesme e të ardhurave, e cila do të japë një panoramë të qartë për sipërmarrjet, se çfarë taksash do të ndryshojnë ndër vite. Sigurisht që për bizneset mendoj që më shumë se sa reduktimi apo lehtësia fiskale është e rëndësishme mos ndryshimi I sistemit të taksimit në shpesh. Situata në të cilën ndodhemi nuk na lejon që të ndërmarrim masa të tilla dhe të fillojmë të ndryshojmë sistemet e taksimit, pasi është komplet jashtë çdo këshille akademike që në situatë krize të mendosh që të ndryshosh sistemi taksimit, por mënyra se si ne kemi menduar të të adresojmë të problematikë që ka biznesi, është pikërisht duke bërë një strategji të ardhurave, ku parashikohet qartë se çfarë taksat do të ndryshojnë në vitet në vijim, në mënyrë që dhe bizneset të jenë të qartë dhe të bëjnë planet e tyre të biznesit. Sa I takon sistemi të taksave, qartësia e ligjeve dhe interpretimi nga inspektorët e tatimeve, të çështjeve të ndryshme, si dhe marrëdhënia me administratën tatimore mbeten shqetësim.